Do me thonë, sa i përket ruçkës, dhe e këthi kësha që të shefet në monitori, kina pun vetëm me qëkët, onë. Do me thonë, gjatht, majsht, nalt, posh. Kur e kina për shembull në gjatë, ne duam më njëherë ta bëjmë midis, e bëjna auto center, e ne kthim prap smooth trans off. E qojmë full nalt, që mo na recenter, sepse nëse lam të auto center, mbas çdo 5 sekondave, nëse nuk e prekim ruçkën, ajo do vaje te pozicioni 0. Që këto janë shpejtësi se sa frek do vaje në pozicionin 0, janë 100, 60 e në 30, që i bie se në dënjerë nëse jena në gjath, e ne shkojmë auto këtë 30, e ne bëjnë auto center, mund ta përdorim do me thonë kranit kthehet vetë kada kadale. A nëse na duhet frek, se duhet xhirojmë komplet këndi, e bëjnë këtë 100%, e ne bëjmë auto center, veç na vajmë pikën 0, në pikën e mesit. Njëtën funksion si e ka kjo, e ka në kjo ruçka këtane, gjë pak ma e marrë për të përdor, ma e lehtë, do me thonë. Te kjo pjesa këta e kina zoomin, do me thonë rekordin e në zoomin, e në çdo gjon shohim këta. Shtajmë që e ka shenjën e kësaj shtekerit, i vije se merë për batarisë madhe, e cila do jese full. E në pikë ta shohim çdo gjë se xhirojna gjë ndodhe. Nëse duam ta lëvizim monitorin, e adjustim të çkjo këta une, ma nalt, ma poshtë, ku duam ne ta kena. Kjo ekrani. Do me thënë, një pjesë e rrezikshme e kranit janë tegat. Tegat duhet të futen ose dalin paralelisht, do me thonë njësoj, për qatë duan këta zakonisht dy veta që më shkoje ki krahi anësh. Se nuk ka distribuim të peshës të barabartë. Gjithashtu duhet kena kujdes më na pajkin të restorantit thim pllaqa e gjoja se në vend, do me thonë bëhet me kujdes kjo pjesë. Kur dum ta mbushim akumatorin, e kina mbushjen atje, kina të akumatorit, prap lidhet e zeza parën e kuqja, zakonisht shkon një në 2 orë. Akumatori e bateriave të mëdha, i akumatorëve, o që qki këta, në shkruan akumator. O veç ta kalën e dritë. Që qki i verdhi, jo. Zakonisht këtë pjesë e bon në fotografi. Do me thonë një lidhen të, e në ato akumatorët janë me ngjyra, e zeza e në kuqja. Kur ndrohen bataritë, e në për shembull kranisti i thot kamermanes, fotografes, bere një bateri. Është më herë që këto t'jenë hazër që nuk full sa të pajkin këto, ma t'jenë të kese hapësinë këta une. Që kur shkoj kranisti e gjë, më mundohet ta qele për ta shtaj batarinë të vendi vetë. Gjithashtu, këto bateriat e mëdha shkojnë me gimbalin i cili është marked as yellow. Do me thonë nuk ndrohen këto. Çdo gjë që yellow është e markiret e ne shkon bashkë me atë. Se kina një gimbal si ki njësoj, po i ka bateria tjera të cilat janë bateria të vogla. E ne kur shkon, do me thonë, kur ndrohet kjo, ja jep kranistit baterinë gati, që i ka qelë këto fotografja, e ne kranisti shkon a gjenë e thot hunqe kranin, ban baje që ata u pop, e ne punon kranin e gjithë si që duhet. Te kraja e kranit, e ne mapa kur vajnë këto puna e fotografës sosët. Një mënyrë e mirë për me konë safe kur hin nausja e dhondri, do me thonë nëse e kina kall kranin e gimbalin për në fillim darsmës, e ne marrim vesh se pak a shumë është tu ardhë çifti, ose nausja. I thot kranistit dikujt që t'ja ndroje batarin gati, do me thonë, najsish do me thonë me full bateri kur dhe hije çifti ose momente të rëndësishme. Nuk të boje puna vakit ndalet krani në momente të rëndësishme siç janë danci i parë e në hyrja e çiftit. Kranisti pa e ndal xhirimin hiç, e kina për shembull lidhet letat në strujë. Ama ka një moment që duhet të lëviz ekranin dikun tjetër që të marrë better shots, do me thonë ki për qato është i majr. Shtaj nëse soset bataria. E në ka ndriçim, nuk ka pa tjetër me u kallë ledat. Po është marrë sa ma shumë dritë kese, se kamerat EVC janë pak ndjeshme ndaj mungesës së dritës. Gjibon kronisti. Që qëta unë e kina koshnicën, e në me që o kroni shumë ma i ribalansam, e në me e ko qitë këta unë, nalt, poshtë, ku dum të raj ekrani, e ko qitë këta, e qitë pyryme pite kabli, kablin e hek, do me thonë këshajnë të e bon kranin fully mobile. Shtaj nëse shumë tërë i kallim letët ta, nëse në 15 minuta kina pi momentit që i kallim letët, për qatë duhet shumë smart, menqëm të kallen këto. Për ta lëviz kranin ku duhem shkojmë, gjithmonë shohim para, e në një dorë e kina këta une, e lirojmë për koshnice, një dorë e kina këta, e në këtë qetrën e kina këta, ma larg aty s'duket kit, ajo si duket, e në do me thonë, e lëvizim kranin se ku duhem ta qojmë nëse jena vetë. Që s'kësha. Kur e qojmë ku duhem atje, e ndalim, e ne vazhdojmë me xhirimin. Momente kur ina shumë ngushte nuk kina hapësinë fizikisht ta lëvizim, do me thonë kranin. Gjibojna, e punojna vetëm zoomin e në krajën e ekranit. E gjim një pozitë marrë të vendosjes së planit, e në do me thonë vetëm e punojna krajën e ekranit e në zoomin. Ama gjithmonë. Me thonë, krani s'lëvizën fizikisht, a ne krajën e punojna vazhdimisht. Do me thonë, kur montohet krani nëse jena dy veta, është marrë si cili bën ka një punë, ama as njëni nuk e bën punën e njëjtë. Gjithu të thonë, nëse njëni e qelën këtë stativin e madh, njëni paralelisht e qelën stativin e vogël. Nëse njëni o të e shtaj që këtë pjesën e kësaj këta, ai tjetri o të e lidh këtë pjesën këta. Do me thonë, si cili bën ndonjë punë, që nuk ta presim të se njëni e në të vazhdojna me tjetrin, po mundona të punojna paralelisht që montazhi e ekranit të jetë sa më shpejt. E njëjta gjë ndodh edhe për çmontim. Çmontimi ndodh në atë mënyrë, ne duhet të kena kujdes pikën ditë çmontojna për t'i qetë. Do me thonë, i hekim peshet këndinjer, ma pa këto. Sidomos duhet të kena kujdes me çet kabllin i cili shkon për te gimbali e në te EVC-ja, gjë i lidhet dikundi, do me thonë, lepakin e fundit ti kablit nuk e hekim, që më pajke pesha e kablit posh. Kur jena gati për ta hek, kena hek pak a shumë çdo gjë, e ne i kena pre me skalper me kujdes izolirat, se izolirin e përdorim për everything, atëherë e hekim peshën e kësaj, e në dritë gimbali shkon te shtanda e vete atje, te që e zeza, e ne i na vej. Tori, kur e lirojna këtë, do me thonë, këtë gjonë, e për shembull nuk na mjafton që kjo e kthajmja këta une. Është mirë. Duhet keni kujdes, do me thonë, kur ali rame për të kthaj full në dhe shkallë. Kjo e kite kanë çkët për ta kthaj full në dhe shkallë. Për ndrajshe, çka shkon? Shtaj, masi e kthajnë full në dhe shkallë, mund për shembull monitorin se ekrani të ngrahet shumë nalt, kjo pjesa të pajke poshtë. E bëjmë release, kina kujdes kabllat, e ne kthim monitorin kësha. E shtëngojna, e preka ato. Se për ta kthej monitorin këta të çki butoni këta si rotate. E shtajpim disa herë, njësat në kthehet ka dumne. Në më thonë e kësha mund përdorit. Kjo gimbal me baterit më dhoje, ka një pak më të vogla, po njësoj esenca. I lirim qëto dy shtrafat, e vem që këtë gishtin këta one që mos e bateria këta nalt, si amortizer, masi e qitëm, e qitëm kitë. Për ta vu, këto i lam pak ma qelë, të tjese paralel me këtë, e në veç e shtajpim të poshtë. I shtërngojna këto shtrafat, e në për ta kall, short click, long click. E ne e bën kalibrimin kjo. Nëse eventualisht nuk ka sinjal këta, problemi jo të qki kabli që këta, të këto të verdhat, Bile masi i veme në i lëvizim në në vaj sinjali, o marrë një izolir të vogël këta që mo dahen me njëni tjetrin. Do më thonë nuk ka për panik, normal kamera do të jetë se kallat, që ta bere sinjali. Për shembull, larg koft, kjo bateria dështon. Për XY arsye. E qesim njënin kabull pi dritës, do me thonë gjithmonë duke e pas struja që posh, e në të ki kabli që shkon te kamera, e shtajmë këtë. E njëta gjë, do me thonë se si përdoret bataria për ta kall kamerën, bataria mund t'i ka dhe në ledat, njëtat kable. Ta dini. Për shembull, krani, kur do të marrë vesh sa e në sa bataria, se këto batariat e kanë indikatorin nalt, nuk e kanë anësh si ato tjerat, thot, hop hop, fotos, dhe me ki thot qëllon mu, e në thot, batarinë e kësaj të shofet dhe një farfe, e në ja ungjën kur ka mundësi, e në shef të kjo, sa vija ka, a di, a një, e një thot di ose një. E në mapa kranisti i kallzon se o koha për ta zavendësau batarinë a no, qi se këto kur shkojnë një në fund të bataria të cofin e janë shumë zamet për t'u gjetë. S'ka në treg.